Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Të ndëruar përcjellës të emisionit Sfida, ne edhe sonte vazhdojmë me një sfidë të radhës. Secili prej neve kujdeset që fundi jetës ti normalisht edhe gjatë jetës ta bën një jetë mirë, por ajo që ka rëndësi është ajo se në fund të saj se si po del, apo del fytyrë bardh, apo bëri ndonjë veprim që ndoshta gjithë atë jetë të mirë që e ka jetu në fund e i dha një vull të keqe. Ne sot do të flasim ndoshta për mëkatin e fundit që e bën njeriu para se ta lënë këtë botë dhe të shkojnë në amshim, se a ka ndonjë mëkat fundi që ne duhet me bë, apo është diçka tjetër që na kërkohet në fundin e jetës sonë. Këto dhe temat ngjashme me këta që lidhen në këtë sfidë, ne do të mundohemi ta trajtojmë me hoxhën e nderuar Bekir Halimi, se ti urojmë mirësarën në emision. Hoxhë, mirë se vjen. Mirë, me fillojmë edhe këtë emision duke lavdëruar të madhin Zot i cili meton çdo lavdë dhe falëndrim, kurse lavdë dhe bekimet qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, njeriu më të mirë fytyrën e tokës, njeriu që me porositë dhe mesazhet e tij i dha udhëzimet e duhura njeriu që si ta jeton jetën dhe normalisht si të kalon nga kjo jetë e përkohshme në jetën e amshueshme. Tema që e ke zgjedhur për të trajtuar sot është ajo që e prekupon çdo njeri dhe çdo kush e andron ose planifikon fundin e tij. Dhe normalisht sipas jetesës që jeton njeriu, e tillë do të jetë edhe fundi i tij. Dikush mundohet që me kalimin e kohës dhe shtyrjes në moshë ta shton adhurimin dhe devotshmërinë dhe të jetë më i përkorr. Për dallim prej tjerëve që ndoshta mendojnë se duhet këtë botë ta përfundojnë me hedonizëm, duke ju dhënë mundësi vetvetes që të kënaqen me gjitha gjërat që ndoshta të kaluara kanë qenë ndaluara ose ki ka qenë i kujdesshëm ndaj tyre. Dhe sipas qëndrimit të parë ose të dytë, domethënë edhe ka edhe fundin e tij, por kjo është e qartë për shumicën e njerëzve. Ajo që duhet me qenë diskutabile dhe problematika është a ka mundësi që njeriu i cili sipërfaqësisht shihet si i mirë të përfundon keq, dhe ka mundësi që njeriu që sipërfaqësisht shihet i keq të përfundon mirë. Edhe kjo dilemë ekziston, argumentet fetare këtë e trajtojnë dhe mendoj se këtu do të jetë edhe problemi që na duhet me pas parasysh si sfidë jete. A thua ka mundësi unë që e filloj mbar dhe vazhdoj mbar fund të kem fund të keq, e tjetë një përfundim i padëshiruar dhe përfundim jo i mirë, edhe e tjetëri, a ka mundësi që edhe pse ka nisë mbrapsh edhe ka vazhdu mbrapsh fund këtë fund mirë, po, argumentet fetare japin sharime se mund ndodhin të gjitha. Një ditë duke udhëtuar muslimanët prej Medinës për në Mekë, njëri prej muslimanëve bie nga deveja e tij dhe mbytet. Dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam varrosne këtë në rrobat e ihramit, rrobat e veçanta të haxhit. Thot sepse ai do të ringjallet duke e thënë atë lutjen e zakonshme në udhëtimin për haxh telbien ose lebejk Allahumma lebejk. Ky hadith që transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij e jep atë mesazh që përmend Imam Ibn Kathirin në tefsirin e tij, ku thot se si të jetoni do të vdesni, dhe si do të vdesni do të ringjalleni. E tash kjo është rregulli i zakonshëm që njerëzit ashtu si jetojnë, ashtu edhe fundin do ta kenë. Nëse jeton i përkushtuar në adhurime, normalisht edhe fundi ta kesh në adhurime, dhe zakonisht njerëzit të adhurimit zakonisht i përfundon jeta me shahadet, i përfundon jeta duke marrë abdes, i përfundon jeta duke fal namaz, i përfundon jeta duke dhënë lemosh, i përfundon jeta duke vizituar falefisin, i përfundon jeta duke sakrifikuar në rrugë Zotit. E kështu me radhë, domthonë e ka përfundimin e mirë. Se si të jetosh, ashtu edhe do të vdesësh. E si do të vdesësh, ashtu edhe do të ringjallesh. Po edhe tjetrëta e saktë se ka njerëz që e kanë kaluar jetën me harame, e kanë kaluar jetën me mbrapshti, kanë kaluar jetën me punë të liga dhe fundi i tyre ka marrë i ngjashëm, me mbrapshti, me punë të liga, ose do të vritet në kriminalitet, ose do të vdesë në gjendje jo të mirë, i droguar për shembull, me mbidos, ose do të bën vetvrasje, ose do të ketë një smundje, një vdekje e cila nuk do të jetë e komentuar mirë nga rrethi dhe shoqëria e tij e ngushtë. Dhe kështu që kjo është mëse e saktë, andaj
jo rastisht do thot udhëzimet kuranore dhe porositë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam kërkojnë që të jemi të sinqert në adhurimet tona. Dhe të vazhdueshëm to. Që na vjen përfundimi me vepra të mira. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kush e ka fjalë të fundit fjalën la ilaha illa Allah anjerihun në xhenet. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Punë më dashur të thotë janë të vazhdueshme edhe nëse janë pak, domethënë me kontinuitet. Dhe in hadha din matin fabghilu fi birifq. Kjo fe është e fuqishme, hyni te me butësi, domethënë dal nga dal. Pjesërisht merrni përsipër detyrat dhe angazhimet, se inna Allaha la yamillu hatta tamallu, se Allahu nuk mërzitet derisa nuk mërzitet ju. Nuk mërzitet duke ju shpërbly, derisa nuk mërzitet ju duke bërë vepra të mira. Domethënë nëse ju keni vullnet, entuziazëm dhe vazhdoni, Allahu vazhdon me shpërbly punët e juaja. Kështu që Allahu nuk largon juve nga rruga e drejtë edhe punëve të mira nëse ju nuk largoni vet. Andaj kërkohet fetarisht këtë qëndresë në rrugë, do të edhe ballafaqim me sfida, me vështirësi, me telashe, me turisni, me joshe. Wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. E nëse ata vazhdojnë të jenë të qëndrueshëm në rrugën e Zotit, ne atyre të japim ushqime bollok. Për shembull, një prej ajeteve kuranore. Ose inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ata që thonë Allahu është Zoti jon, pastaj qëndrojnë në këtë rrugë. Ose porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kul amantu billahi thumma istaqim. Thuaj besoj Allahun pastaj qëndron në këtë fjalë. Do këto argumente vetare që doin kërkojnë qëndresë, që mos jetë ajo një herë apo dy, po të jetë veprim i vazhdueshëm derisa si thot Allahu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Dhe adhuro Zotin tënd derisa të vjen vdekja. E tash për të qenë i vazhdueshëm këto adhurime është porosia e kuranore ku Allahu thot wa idha faragta fansab, ku e përfundon një adhurim ngritur për tjetrin. Andaj kështu është jeta e besimtarit, kur nuk lodhet nga adhurimi dhe kur nuk i duken tepër ato, dhe ky njeri normalisht ka pas fundin e mirë. Për dallim për ato të tjera që u lodhen nga adhurimi ose u duken të tepërta ose mjaftojnë me një vepër që ka vënë dhe mendon se e ka më shpëtu, edhe vazhdojnë pastaj me vepra të këqija, edhe normalisht fundi tyre ka më qenë i keq. Domethënë me këtë që kuptojmë se Allahu nuk e tradhton njerin në fund tjetër. Asnjësi. Kur një herë nuk ndodh. Përkundazi, si të jeni ashtu edhe do ta keni fundin, atë. Bile Allahu dhu xhelal e jep udhëzimin atyre që kërkojnë dhe u jep do thot ndëshkimin ose devijimin atyre që e meritojnë. Allahu është i drejtë dhe sillet me njerëzit me drejtësi. Askujt nuk ja merr udhëzimin pa e merituar dhe askujt nuk jep udhëzimin pa e merituar. Edhe këtë rast nuk ndodh kur një herë që Allahu duke më dhënë fund keq duke qenë vetë i mirë. Andaj në përmend si rregull. E tani kur ndodhi përjashtimet kur mirësia e ka qenë sipërfaqësore, s'ka qenë sinqert. Andaj të dhoni Imam Buhariu rahimahullahu ta'ala sahihun e tij, se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna rajula la ya'malu bi amali ahli al-janna. Do që njeriu të bën vepra të banorëve të xhenetit. Derisa mes tij dhe xhenetit nuk mbetet hapësirë përveç një hapësirë e vogël, sa një llora. Fa yasbiqu alayhi al-kitab. E pastaj ndodh ajo që është regjistruar në librin, do të Lauhil Mahfuz, në punën e caktimeve dhe kadereve të Zotit. Pastaj fillon me bëj vepra të banorëve të xhenemit dhe futet në xhenem. Dhe tjetra, njeriu bën punë banorëve të xhenemit, derisa mes tij dhe xhenemit nuk mbetet përveç se një hapësirë sa një llor. E pastaj vjen vendimi i Zotit ose e caktuar apo ti dhe bën vepra të banorëve të xhenetit dhe hyn në xhenet. E tash këtu është ajo përjashtimi që e përmendon në fillim. Do të njeriu punon punë xhenetit edhe në fund përfundon në xhenem. Njeriu punon punë xhenemit dhe fund përfundon në xhenet. A është kjo rregull? Kjo nuk është rregull, kjo është përjashtim. Po ka një transmetim i cili jep shërimin e kësaj. Fima yabdu linas, në atë që shihet njerëzit. Do të Allah nuk është xhenet lik ky njeri, që start. Po njerëzit u duket xhenet. Edhe këtu është një point që na gjithë duhet me pas shumë parasysh, edhe më shumë të vëmendshëm. Do të mos jemi kripto musliman. Musliman do të thonë falsifikat. Musliman të rrejshëm. Musliman dukje, a moralisht mos jemi na musliman. Dhe kjo fatkeqësisht shpesh na përsëritet. Njerëz që do të kanë qeftjen me muslimanët, të duken si musliman, mi bën sprovën e parë u dëshesh mungesa e besimit, u dëshesh mungesa e sabrit, u dëshesh mungesa e sakrificës, u dëshesh egoizmi i tyre, materializmi i tyre, interesi i tyre. E tash këta njerëz janë shembull i keq për musliman. E këtë Allahu e din, por na nuk e dim. Andaj ne llogarisim atë musliman, sepse e shohim për shembull në xhami, e shohim se thirret në emër të Islamit, edhe e llogarisim si musliman. Por ajte Allahu s'ka qenë musliman, sepse i ka bërë këto veprime sipërfaqësisht,
për sy e faqeve, sa duket para njerëzve, realisht ka vazhduar me mohimin e detyrave ndaj Zotit ose të mirave. Zotit, edhe ndaj Allahu i madhreshëm pse është i drejtë, ki njeri që për sy e faqe ka bërë këto gjëra dhe s'ka qenë i bindur në to, janë nxjerr bojën para se me vdek, edhe do thot pas e vdes si jo besimtar. Kjo një gjëra se fjalës urtë të popullit tonë, thotë se Allahu xhelal njeriu çdo ditë e trypnon nga pak, e ditë pazarit do thot e trypnon tamam. Pse? Se ta marrin vesh këtë njëri sa është i poshtë ky njeri. Edhe këtë rast njëjtë, ai ka qenë njeri që është maskuar me vepra të mira, realisht do thot në zemrën e tij dhe në jetën e tij private edhe intime e ka mbush me vepra të këqija, me mohim, me dyftyrsi e kështu me radhë, dhe Allahu para se me vdek ja nxjerr bojën edhe vdes ashtu sikur se meriton vdekja e tij me kon vdekje të keq. Ky tjetri ka bën mëkate, ama realisht në zemrën e tij e don Allahun. Do të e don fen, i don të mirët, e don të mirën, por rrethi, dobësia e tij, situata e çon atë dhe e shtyn ka e keqja. Dhe çdo që bën të keqe pendohet, çdo që bën të keqe thehet, çdo që bën të keqe kthehet, çdo që bën të keqe do të i kujtohet Zoti. Edhe pendohet sinqerisht. Mirë, po ja që rrethonat e ndjekin atë dhe vazhdojnë derisa kur vjen fundi para vdekjes, del shesh ajo që e din Allahu për te dhe nuk e din njerëzit. Ja mundson një pendim sinqert, ja mundson një ndryshim total dhe e vazhdon me vepra të mira dhe në fund vdes domethënë si njeri i mirë. E tash këtë kjo lidhet domosdoshmë me dy gjëra. E para me sinqeritetin ton dhe e dyta me dijen e Allahut. Dhe andaj duke pas parasysh se na nuk mund ta dimë se çka din Allahu për neve. Edhe çka do të jetë fati jon, na vazhdimisht duhet të insistojmë që veprat tona, sado që janë të vogla, të jenë sinqerta, të jenë të pastërta. Pse? Sepse veprat tona të vogla, të sinqerta, Allahu i bën të mëdha. Kurse tjetra, veprat tona sipërfaqësore apo për sy e faqe që i bëjmë, atëherë ato janë të vogla te Allahu, thonë ulemat e mëhershëm, kem min amelin saghirin yukabiruniya, sa punë të vogla i ka rit niyeti, o kem min amelin kabirin yusagiruniya, dhe sa punë të mëdha i ka zvoglu niyeti. Thot Allahu xhel, wa qadimnahum ila ma amilu min amelin fajalnahu haba'an mathura, dhe na do të sillnim ata para veprave që i kanë bërë ata, do të i bëjmë pluhë. Pse? S'kan qenë për Allahun, kanë qenë jo të sinqerta, kanë qenë për sy e faqe. Kurse punët e sinqerta që i bën njeriu për Allahun xhelal, ato ngelen edhe mbeten, ato shtohen edhe dhiten, edhe zmadhohen, edhe zonë vend në kantarën e peshore dhe i gëzohet besimtari atë tyre shpërblimeve që i merr prej Allahut subhanahu wa taala. Ka në mëkat që na lejohet në me pas para fundit tonë? Nuk ka asnjë mëkat që lejohet besimtarit me bën. Përkundazi, do thotë besimtari i devotshëm aq sa më tepër i afrohet e xhelit, na gjithë e dim se parafrasisht ymri i umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është mes 60-tave dhe 70-tave. Dhe kështu që sikur se lexoja sot pak më herët, thënë dietarët, domethënë kur ti mush njeriu 40 vjet, veç fillon me qenë më i kujdesshëm dhe më shumë. Pse? Se e ka mrit atë pjetën, më të lartë. E tani fillon, e ka rit kulmin, tash fillon atë pjetën e tij. Se nëse është 60-70, kështu që kur ti mush 40 vjet, do të është mesi i 40-ve, i 80-ve. Edhe do tash i kemi ti maksimumi, tash mos mundesh me vazhduar lart të lart. Do të shpë fillojmë me rrotë poshtë. Edhe thon zakonisht njerëzit kur fillojnë me rrotë poshtë, e shtojnë pendimin, istighfarin, do të shtojnë veprat e mira. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e kishte istighfarin pjesë për bërse. Pse? Se çdo mëkat që mund ta bënte, e shoqëronte me një istighfar. Thon sahabët, ai kërkonte falje te Allahu gjatë ditës 70 apo 100 herë. Ti para mendo 100 herë ditë me thonë astaghfirullah wa atubu ilay. Kërkoj falje te Allahu dhe pendohem tek ai. 100 herë. Do të çdo gabim eventual që mund ta bësh, ndesh me gojën tonë, ndesh me shikimin tan, ndesh me dorën tonë, ndesh me këmbën tonë, ndesh me trupin tan, kur thosh ti istighfarin, ajo e lan edhe shpëlan mëkatin e mëhershëm. Edhe ky istighfar shtohej, do thotë me afrimin ka fundi i jetës së njerëzve dhe është interesante se neve Allahu i madhëshëm nuk na mëson me kërkuj istighfar, falje te ai jo vetëm kur bëjmë mëkate, por edhe kur bëjmë vepra të mira. Andaj është simptomatike se pas të gjitha adhurimeve të mëdha na ka mësuar neve Kur'ani dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të bëjmë istighfar, kërkojmë falje. Pse kjo kanë thënë dietarët? Sepse do të adhurimet tona që i bëjmë mund të jenë të mangëta, mos të jenë meritore për Allahun, andaj kërkojmë falje te Allahu se ndoshta si kemi bërë ashtu siç është dash. Për shembull, kur e falim namazin, lutja e parë që themi mas selamit, që japim është astaghfirullah, kërkojmë falje Allahut te ti, kërkojmë falje te ti. E tani çfarë logjike ka
që mas një adhurimi të madh si namazi, na me kërku falje te Allahu, s'ka bëj gjuna. Thonë dietar, gjuna s'ke bë, ke bëj për të mirë, edhe të madhe, mirë po ndoshta se ke bë si duhet, o Zot më fal nëse se kam bë si e meriton. Për shembull i fut namaz, e tash vetëm të mendosh me adhurimin e Allahut, ke menduar X-in dhe Y-in, edhe ajo ta ka zvogluar shpërblimin e atij namazit. Gjithashtu, pasi që e krym haxhin, na mëson neve Kur'ani që pas kryes haxhit të bëjmë istighfar, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, pastaj bëni tawafin domodin e haxhit, siç e bëjnë të tjerë dhe kërkoni falje te Allahu subhanahu wa taala. Tash haxhi është adhurim gjigant, madhështor. Njeriu kthehet nga haxhi i pranuar, i pastër për mëkate se a di që ka lind nana. E pse të bëj tawbë dhe istighfar? Po qëllimi është këtë haxh e kam bë, po jam i vetëdijshëm për mangësitë e mia, kërkoj falje te ti o Zot, ndoshta se kam bërë si meriton madhëria jote. Pastaj përfundimi i ditës dhe natës te besimtarët është me istighfar, me kërkim falje, thot Allahu i madhëshëm kur i përshkruan besimtarët sahabët që kanë qenë shokët e ngushtë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa bil ashari hum yastaghfirun, dhe në kohën e syfyrit ata kërkonin falje. Pse? Se gjithë natën faleshin, edhe para sabahut, para imsakut, para syfyrit ata ulshin edhe kërkonin falje, o Zot, na bëm adhurim ndaj Te, po ndoshta se kemi bërë si meriton, edhe kërkojmë falje për Te. Kështu është kultura e Islamit. Që ti vazhdimisht ta shqosh jetën tonë me istighfar, që mos kesh mundësi nëse ka shkuar Zoti me dhon amanetin, me vdek, mos shkosh te Zoti pa istighfar, a normalisht se neve mund të bëjmë gabime, kështu që gabimet eventuale i lajm istighfarin tonë dhe shkojmë te Allahu pa mëkate. Dhe kjo është dëshira, edhe kjo është insistimi, edhe kjo është qëllimi i çdo besimtarit. Që në këtë botë, çka do që ndodh, spaku te Allahu shkon i falur për mëkate ose pa mëkate, e normalisht asesi nuk është e tolerueshme, e as pranohet të mendohet që ndoshta ka ardhur fundi tash edhe pse bëj ndonjë gjëna, s'ka gale. Përkundazi, sa më afër të afrohet momenti i kalimit te Zoti, aq më tepër duhet të qenë i vëmendshëm që ti mos me hidhur Zotin. Andaj momenti i takimit tjetër duke qenë ai kënaqur me ty, jo duke qenë ai hidhur për ti. Andaj besimtarët edhe në momentet e smundjes, edhe smundjeve të rënda, ata nuk largohen nga namazi që është adhurimi kryesor. Por ashtu të smur në aparate, pas operacionit ata mundohen që me marr abdesin apo temumin dhe me fal namazin. Pse? Sepse e dinë se namazi është adhurimi më i madh, edhe kjo adhurim nuk lihet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte i semur, edhe pse nuk mund të dilte në xhami si imam, ai përsëri e falte namazin dhe urdhënoi Abu Bekrin del imam të fal musliman në namaz, e kishte konte nga dhoma e tij, edhe i gëzohej numrit të madh të besimtarëve që faleshin me Abu Bekrin. Për me tregu se do thot nuk guxon besimtari deri në momentin kur i vesh shpirtin fyt me anashkalu veprat e mira ose me lënë masdore për proklazimin e përmbajtjes së tyre derisa shkon për kësaj bote duke qenë Allahu i kënaqur me të. Andaj edhe fjala e porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush vdes dhe ka fjalë të fundit fjalë la ilaha illallah, hyn xhenet, tregon se besimtari vazhdimisht duhet me u kujdes që fundi i tij me koni mirë. Tregohet për njërin prej dietarëve të hadithit, i cili ishte në shtatin e vdekjes. Dhe vinë nxënësit e tij ta vizitojnë dhe ndërkohë dëshirojnë t'ia kujtojnë shahadetin. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, lakinu mautakum kalimatu la ilaha illallah, diktojani, mësojani të vdekurve tuaj fjalën la ilaha illallah. E ka qëllimin kur është njeriu duke vdek në shtatin e vdekjes, thuaj le të thot la ilaha illallah. E tash klasin nxënës, kishin ardhur te hoxha i tyre, edhe si t'ia thënë këtë fjalë, u vinte aty me kesh, sikurse ai s'po din e këta po din. Edhe nisën nxënësit me përmend një hadith me zinxhirin e vet. Ata ka transmetuar filoni nga filoni dhe u koçitën kurse nuk din të vazhdojnë, e tha ky hoxha i tyre, mësuesi i tyre, se ka thonë Ebu Hurajra se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush e ka fjalën e fundit la ilaha illallah hyn xhenet edhe vdes. Ja mësoi Allahu xhelat ti dietarit të madh që ta ketë fjalën e fundit nëpërmes këtij lloj inskenimit të tyre nxënësve të vet, që ta thotë shahadetin dhe shahadeti jetë fjala e fundit e tij. Andaj kur e shohin Imam Ahmedin në shratin e vdekjes, duke u interesu për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i thonë o hoç, a në këtë moment të vështirë të jetës tënde ti merresh me dije, tha vazhdojmë me fletore dorë që nga djegpi deri në do thot varrin ton. Kështu ka qenë do thot preokupimi besimtarit me ashëm që ta kenë fundin e mirë. Edhe të shkojmë te Allahu xhelal me fund të mirë dhe asnjëherë mos i lejojnë vetvetes që fundin e keq. Dhe në anën tjetër ka pasur raste që i kanë shënuar dietarët në librat e tyre të njerëzve që kanë pas fundin e keq, sepse ata janë treguar ndoshta para njerëzve si besimtar, ama kanë pas zemrën e zezë, edhe kanë pas mjaft të zezë që kanë bë pa e marrë vesh askush.
Edhe në momentin kur është në shtatin e vdekjes dhe vinë hoxhallarët dhe fadefisi familje dhe thuj la ilaha illallah, ai thot 50 metra, 100 metra, 7 metra, 8 metra. Flet muhabetin e se thot ka qenë shitës i shtofeve dhe basmave i tekstilit dhe ka mbetë domethënë në kujtesën e tij vetëm muhabeti i shitjes dhe blerjes së materialeve domethënë të tekstilit që ai është marrë me të dhe normalisht këtë rast ka qenë më prioritare te ai se sa adhurimi i Allahut dhe nështrimi i tij. Ose ka ndonjë tjetër ka thonë thuj la ilaha illallah, ai ka thonë shah mat. Ka qenë i pasionuar pas lojës së shahut dhe mes ato la ilaha illallah ka thonë shah mat ose domethënë fjalë që përdorin njerëzit duke lutur atë lojë. Që tregon se ai më shumë ka përkushtuar lojës e defirimit, argëtimit se sa adhurimit të Allahut xhall dhe e ka përfunduar jetën e vet me atë që ka dashur. Me atë që ka dashur. Andaj edhe besimtari duhet vazhdimisht të kujdeset dhe ta mbush zemrën e tij dhe mendin e tij me dëshirë dhe dashuri që të vdesë besimtari i devotshëm me vepra të mira, sepse padyshim vdekja e besimtarit me vepra të mira është për shenjave të përfundimit të mirë, se kjo tregon se ai do të është që e meriton mëshirën e Allahut dhe se jeta e tij e varrit dhe pas varrit do të jetë e besimtarit të devotshëm në shpërblimet e Allahut të xhenetit. Më ndodh në këto momente të fundit që më na ka plut dyshimi, ku po shkoj, çka jam të bëj. Besimtari nuk e ka plan. Këtë kjo ndodh me jo besimtarin ose dyftyrshin, ose mëkatarin me mëkate të mëdha. Ai ka këto dilema, ai ka këto vështirësi. I ka domethënë e ka këtë traum, e ka këtë shqetësim, e ka këtë stres, e ka këtë trazim shpirtit. Besimtari jo. Përkundazi, besimtari çdo vjet që plaket më shumë, çdo vjet që stabilizohet. Edhe këtë e kemi vërejt. Për shembull, plesh besimtar kur ti mushin 60 vjet, 70 vjet vetëm e dimi se është afru koha me kalu nga kjo botë. Edhe ata nuk kanë as panik, nuk kanë as frikë, nuk kanë as tërshtim. Përkundazi, vetëm janë përgatitur psikofizikisht se çdo ditë mund vjen xheli dhe meleku i vdekjes të merr shpirtin. Ai shkavon mundohet me shtu punë të mira. Edhe është e vërtetë që ne kemi apo vazhdimisht se të pleq tan kanë bot kaluarën, mirë po duke qenë më pleq, duke shtu adhurimet. Për shembull ti ke pleq që pleqëri mësojnë leximin e Kuranit. Pse? Për shkak të shpërblimit. Pleqëri është i rregullt në namazin me xhamat në xhami. Pse? Për fitoj shpërblimin. Pleqëri lexojnë Kur'an shumë. Pse? Për fitoj shpërblimin. Bëjnë dhikr. Pse? Japin sadaka, vizitojnë farefisin, mundohen me këshill utrit. Këto i bëjnë për shkak të shpërblimit. Ai tjetri jo, normalisht jo besimtari dhe munafiku, ai duke u mush në mosh, duke menduar se po ik diçka për kënaqësinë e kësaj bote, edhe kemi fatkeqësisht pleq që jepen pas alkoolit, pleq që jepen pas prostitucionit, pleq që domethënë janë hilegjin pasuri, ala mundohen me grumbull pasuri. Kjo tregon se ata duke u shtu imrative, ju shtohen të këqijat, ju shtohen gabimet, se ai domethënë me përfunduar jetën e vet me punë të liga dhe të këqija që me meritu dënimin dhe ndëshkimin e Allahut që në vorë e mos flasim lidhur kur det para madhnisë së tij. Por sa ndodhen këto momente me pas mëkatin ton të fundit të humbjen e shpresës, që siç ka s'kam E kjo është ajo që neve na kategorikisht na ndalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ana hadithin që transmeton Xhabiri radhiyallahu anhu nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë se 3 ditë para se të vdeste, 3 ditë para se të vdeste Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. Të mos vdes askush për juve ndryshe përveç se duke pas mendim të mirë për Allahun. Atë kjo është obligim fetar. Edhe besimtari i vërtet është ai i cili kur nuk e humb shpresën në mëshirën e Allahut. Edhe kjo është rezultat i imanit, besimit që ka edhe i veprave të mira që ka bërë. Besimi në Allah dhe veprat e mira e ushqejnë optimizmin, e ushqejnë shpresën. Edhe besimtari pa marrë parasysh çka ndodh ndërkohë, çfarë gabime bën, ai vazhdimisht ka shpresë se Allahu ka me kapur me rahmetin e tij. Kurse jo besimtari, jo, ai humb shpresën në Allahun, andaj Allahu i madhëshëm shehë në Kur'an, wala ya'asu min rahmatillah illa al-qawmu dallun. Vetëm të devijuarit të lajthiturit e humbi shpresën në mëshirën e Allahut. Ose wala ya'asu min ruhillah illa al-qawmu al-kafirun, se vetëm jo besimtarët e humbi shpresën në mëshirën e Allahut. Andaj përse je besimtar, edhe je i devotshëm me vepra të mira, ti kurse humb shpresën. Vazhdimisht shpreson se Allahu ka me të kapur me rahmetin e vet, pa marrë parasysh sa vepra të mira ke bërë ose sa mëkate ke bërë. Ama ky tjetri i devijuar dhe besimtari e humb shpresën e padyshim se humbja e shpresës është mëkat më i madh se vetë mëkati. Kjo është element shumë i rëndësishëm. Gjithë na mund me bëj mëkat, mirë po çdo herë që bëjmë mëkat në me pas shpresë se Allahu na falë dhe na mëshiron. Në momentin që ne bëjmë një mëkat edhe pastaj ky mëkat bëhet shkak që unë të humbi shpresën në falën e Allahut, ky mëkat i dytë është më i madh se mëkati i parë. Me humb shpresën në falën e Allahut sepse Allahu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, se Allahu gjithë ja fal. Kush don që pendohet te Allahu sinqerisht, Allahu ja fal.
Andaj kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, thuaj o ju robët e mi që keni tepruar me mëkate, mos e humbni shpresën në mëshirën e Allahut. Pse? Inna Allaha yaghfiru dhunuba, Allah gjitha mëkatet i fal. Kështu që kur të jetë njeriu në këtë situatë, edhe në momentin e fundit me humb shpresën, këtë tregon se ka lathit moti. Është largu prej Zotit moti. Andaj tash e humb shpresën në mëshirën e Allahut, se po ta njefte Allahun pak më mirë, kur s'kesh të humb shpresë në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Andaj që ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe në momentet e fundit u ka ofruar shpëtim njerëzve. Andaj një ditë për ditëve se murret një fëmijë i ri i një familjes hebreje në Medinë. Edhe shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vizitë te ai familja komshi që e kishte. Dhe kjo tregon madhështinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kujdesin për jo besimtarë që kanë qenë kohën e tij. Shkojnë vizitë te komshiu hebrej për të pa djalin e tij që ishte sëmur. Ishte shumë rrallë i sëmur, ishte i shtrit në shtrat, ishte në moment të vështirë. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o djalosh, thuaj la ilaha illa Allah që të shpëtosh. Ishte moment i fundit, nuk dihet a jeton mos jeton. Andaj shpëtoi rastin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam t'i ofron shpëtimin. I tha thuaj la ilaha illa Allah të shpëtosh. Ky djalosh e shikoi babën e tij, kuptim çka po thu ti, se ishte i ri. Ja boni me kokë kështu do të pranon ofertën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha la ilaha illa Allah, dhe nuk zgjati shumë minuta e ndroi jetë. Në kishte për momente që shpëtoi në fund. E pranoi ofertën edhe shpëtoi. Ka mundësi të ketë si lloj përfundime të mira për njerëz që kanë jetuar në kaluar me keq, po andaj na duhet vazhdimisht t'u ofrojmë thirrjen, mëshirën, faljen njerëzve të gjitha momentet, edhe momentet para vdekjes. E kur vjen momenti me dash shpirtin fyt, atëherë nuk i bën dobi besimi edhe pendimi as kujt për njerëzve, siç nuk i bëri dobi as faraonit. Faraoni i mallkuari kur tentoi ta mbytke Musa dhe popullin e tij, e çoi ushtrin pas tij. Dhe ata ardhen në buzë detit për të kaluar në Palestinë. Dhe sikur të dim, ndodhi mrekullia, u qa deti, u fut Musa alayhis salam dhe populli i tij në deti, ushtria faraonike ishte në buzë të detit, në Begdet. Ata kaluan detin, ushtria faraonike ishte në mes detit. Edhe u mbyll deti përsëri, edhe u fundos dhe u përmbyt aty faraoni me ushtrinë e tij. Dhe në momentin kur e pa se po përmbytet dhe po mbytet, tha amantu billadhi amana bihi Musa wa Harun, i besova asaj që besoi Musa dhe Haruni, ose në ajetin tjetër bima amanu bihi banu Israil, atë që besuan banu Israil, edhe dëshiroi ta theksoi besimin. I tha Allahu madhëshëm al-ana wa qad asayta min qablu, atani e dhe tani ishte i rebeluar, andaj refuzoi besimin e tij sepse ishte në kohë që kishte skadua afati dhe nuk pranoi pendimin e tij. Ama të gjithëve pas u vjen shpirtin fit, është kërkesë e Zotit që të pendohen, të kthehen në Allahu dhe të shkojnë te Allahu me pendim, pa marrë parasysh se kanë bërë vepra të mira, nëse shkojnë te Allahu të penduar, Allahu i pranon me mëshirën e tij dhe inshallah taala i uafal mëkatet dhe i shpërblen për punët që i kanë bërë ata. Duhet me pas besimtarit pendim përveç mëkateve, po edhe për momentet që nuk i ka shfrytzuar punë të mira. Besimtari pendohet vazhdimisht në jetën e tij. Edhe për ato që ka bërë, edhe për ato që i ka lënë pa bërë. Edhe për mëkatet që i ka bërë, edhe për veprat e mira që i ka bërë, padyshim sepse koha është e shtrenjtë dhe çdo adhurim që mund ta bësh sot, ajo të kushton shtrenjtë në pagesë Zotit. Dhe çdo adhurim që s'e ke bërë sot, ajo ka qenë në zhgënjim për ty kur dash para Allahut. Andaj, për dëshirave të vdekurve çka është, kthem o Zot prapë në botë. Çka? Të fali 2 rekate namaz, apo të sadaq, apo të jap sadaka, apo të jem bamirës. Andaj kam qenë dëshira të secili vdekur. Atyre që kanë lënë bëshllëqe pa e shfrytzuar. Andaj është shumë e çuditshme ajo që ndodh me disa besimtarë të devotshëm, të cilët gjejnë kohë për ta humbur në gjëra të kota. Në vend se ta shfrytëzojnë ata në gjëra të mira, të dobishme, të cilat gjëra do të shohin të paguara nga Allahu me një pagesë të veçantë, të majme, të madhe, të cilat nuk mund ta gjejnë në asnjë kalkulim të kësaj bote. Një hadith thuhet kontekstualisht që njeriu t'i vjen në fundin por taj nuk humbet dëshira për jetë gjatë dhe dëshira për dunja. Është e vërtetë se jeton njeriu dhe të ai vazhdon të jetë ngjalla, dëshira për pasuri dhe dëshira për jetë. Kjo është njeriu, domthonë, kjo është jeta e njeriu. Mirë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se do thonë atë vizatim që bëhet kutin, edhe ka bëu atë vjen që e ka domethënë shpu kutin. Ti je i kufizuar me xhel. E kjo është dëshira jote. Dëshira është më e madhe se e xheli jot. Mirë, po jo çdo herë ti mundesh me arrit domethënë dëshirën tonë, sepse të pengon e xheli. Pra çka kur janë vepra të mira ti vazhdimisht,
s'është më rëndësi kur të vjen exheli, a të vjen 60 vjet apo të vjen 70 vjet. Kudo që të vjen ti je në vepra të mirë dhe kemi taku Allah me vepra të mira. Nëse je i rregullt në adhurimin e Allahut xhelal. Nëse jetë Allah jetë mirë, elhamdulillah, mirë e më mirë. Se jeton gjatë dhe bën vepra të mira. Po nëse jeton gjatë e bën vepra të këqija, atë s'ka keq ma keq se kjo. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam khairukum men tala umruhu wa hasuna amaluhu. Ma i miri për jush është ai që jeton gjatë dhe bën vepra të mira. Dhe kundërta, wa sharrukum ma i keqi për jush men tala umruhu wa sa amaluhu, kush jeton gjatë dhe bën vepra të këqija. Kështu që kjo është dëshirë e çdo njeri me jetu gjatë, mirë po këtë rast nëse je vepra të mira, bëhesh për njerëzve më të mirë. Po zoti mos e boft, nëse je vepra të liga, atë bëhesh për njerëzve më të këqij. Ne edhe në emisionin e kaluam kur folëm pak a shumë për mëkatin, po dhe në këta që përflasin për fundin e mirë e pendimin, po ka në mëkat që neve na kthen te Zoti tamam. Të gjitha mëkatet mund na kthy te Zoti nëse momentin që ne bëjmë mëkatin e kuptojmë dobësinë tonë dhe nevojën e madhe që kemi për Zotin. Dhe kjo është urtësia e ekzistimit të mëkateve. Sepse do të ishte pa logjikshme Allahu i Madhërisëm na lejon neve të bëjmë mëkat edhe me të largohemi prej tij. Se logjika e shëndosh është që Allahu e ka krijuar njeriu dhe do të bën çmas që të afrojë njeriu tek ai. Tani pse lejon njeriu me mëkat? Kur mëkati e largon prej Zotit. Realisht kuptimi i thellë i kësaj nuk është se mëkati të largon prej Zotit. Mëkati ta mundson ta kuptosh dobësinë tonë. E para, dhe e dyta të jep të kuptosh se ti pa Zotin nuk mund të kthehesh te Zoti. Pa Zotin nuk mund të jesh me Zotin. Andaj i kthehesh Zotit me pendim dhe kërkej falje që pastaj ti kthehesh Zotit edhe me mendje dhe me zemër edhe me vepra të mira. Kështu që çdo mëkat është mundësi potenciale me të kthyer te Zoti nëse ti mas çdo mëkatit e kupton këtë dobësinë tonë dhe nevojën e madhe që ke për Allahun subhanahu wa taala. Në këtë moment a kryen ai punë lutja? Gjithsesi, lutja është domethënë ajo që të stabilizon në fe, ajo që ti çel dytë e hajrit, ajo që ndryshon edhe kaderin që ka caktuar Allahu për ty, që duaja është adhurime më të mëdha, ndër rastisht thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ad-dua huwa al-ibada, lutja është adhurim, edhe është adhurim gjigant madhështor, se njeriu zakonisht i lutet Allahut kur e din se Allahu i ka të gjitha. E kur njeriu e din se Allahu i ka të gjitha, atë si ka mundësi ai të bëhet mëkatar ndaj tij. Pastaj kur e din se për të pranuar duajën e tij duhet të baktis mëkatet, atë normalisht kjo e ndihmon atë për me qenë më afër Zotit e kështu me radhë. Kështu që është një prej adhurimeve të mëdha dhe të rëndësishme duaja, o Zot na jep fund të mirë, që është duaja e gjithë devotshmëve, o Zot mos na turpnon në fund për shembull, o Zot na stabilizo në fen tonë, na forco kam të fen tonë, e kështu me radhë na jep fundin me la ilaha illallah. Këtë janë dua që i vjen besimtarët dhe padyshim që ka efektin e madh dhe ndihmën e madhe që besimtarëve në ecjen e tyre drejt Zotit deri në përfundimin e kësaj jete në këtë botë. Kur i përmendin këto lutje, ka dhe libra të tjerë që flasin për shenjat e përfundimit të mirë. Po kjo tregon që njerëzit e mëshëm kanë kushtuar kujdes fundit tjetër. Gjithsesi, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë innamal a'malu bil khawatim, veprat do gjykohen sipas fundit. Andaj shumica e besimtarëve nuk kanë mashtruar me fillimin e njerëzve. Thot Imam Kaimi, do thotë gjykimi i njerëzve do të jetë me fundin e tyre, jo me fillimin e tyre. Vlerësimi i njerëzve do të është mbi kemalu nihayat. Fundi, vlerësimi i njeriu të bëhet me fundin e plotë të tyre, jo me fillimin e fuqishëm të tyre. Se gjithmonë fillojnë fuqishëm. Po shpyetja a mund të arrijë në fund të plotë kuptimin e veprimeve, angazhimeve, adhurimeve. Andaj kush arrin te Zoti me fundu jetën me vepra të plota të sakta, ajo është vlerësim pozitiv për të. Ani pse për shkak se ka nis fort në fillim, mundot mos me pas nismën e fort, ama ka fundin e plot. Ajo është i lavdrum. Ai që ka fillimin e fort, ama ka fundin jo të plot, ai nuk është i lavdrum te Allahu subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sa innamal a'malu bil khawatim, veprat gjykon sipas fundit. Edhe kjo ka qenë ajo që gjithë besimtarët, edhe sahabët, edhe ulemat me shtyt që ata me pas frikë fundin, edhe me lut Allahun vazhdimisht me dhon fund të mirë, edhe me qenë përfundimi i tyre domon ku Allahu është i kënaqur me ta. Një prej traditave që ekziston te ne është sidomos ata që e vrejnë që ka ardhur fundi i tyre, kërkimi i halallëkut. Edhe kjo është vepër e mirë, edhe është e saktë, se është porosi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë kërkoni halallëk në dynjë. Para se ndroni jetë. Sepse halallëku në dynjë është falje e borxheve që i kemi dhe gabime që kemi në jetë tjetër. Se kur vini te Allahu, atë halallëku nuk është më me fjalë, por është me vepra. Nëse ti ke sevape, i ke inë hak dikujt, ja kthen hakun duke i dhënë sevapat e tuaja. E nëse nuk i sevape,
E ai ka gjuna, atër ja merr gjunat për hakun që i ke hi në hak aty ku ke qenë gjallë. Andaj është gjendja atë më e mëdhueshme, më e keqe. Ti merr sevapet dhe ja merr ti atij gjunat. Që më mirë është ti këtu ke të botë ku kesh hallallok, ndaj secili që ka mujt ta bësh, ti bësh domthon gabim ose ti bësh padrejsi, kërkosh hallallok, e të fitosh hallallokun e pastaj ti jesh atë rahat, ti me sevapet e tuaja edhe domthon ai me gjunat e veta dhe kur kush as kujt mos i ke të bosh përveç domthon të mirave që të vinë pas vdekjes tënde për shkak se ti ke qenë shkak për ato vepra që i ke bë ose i ke nis ose ke qenë sebepi që janë bë ato vepra të mira dhe pastaj të vinë sevapet edhe mas asaj edhe mas vdekjes tënde, por ndryshe nuk i ke bosh pastaj as kujt për njerëzve dhe jeton domthon ti në jetë të begatshme inshallah taala në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Ne edhe se dim fundin, jo për shembull, çdo kujt i vjen mundësia me jetu 60 dhe 70 vjet. Ai bën kjo që të me konë në stop i përgatit apo... Gjithsesi, secili prej neve çdo moment është në shoqërinë vdekjes së tij, askush prej neve nuk e din fundin e tij dhe kjo tregon se çdo do të shkojë i përgatitur për të ballafaquar me melekul mautin, melekun që merr shpirtin dhe në momentin që ai vjen me ta marrë shpirtin, duhet të jesh i përgatitur që të jetë ai në atë vepër, në atë formë që është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Faleminderit që ishe pjesë në emision. Faleminderit edhe juve. Ndërmjet përcjellës ne këtu e përfundojmë këtë emision. Takohemi inshallah javën e ardhshme dhe me sfidët e radhës. Deri atëherë, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.